Ne shkojmë në përpara kuvendit, është ish kryeministri Sali Berisha në një prononcim për gazetarët. Luftën e parë botërore, sepse ajo nisi e para mobilizimin e përgjithshëm për sulmuar Gjermaninë. Në luftën e dytë botërore dihet që diktatori nazist dhe Gjermania naziste nisi luftën e dytë, por rrufeshëm në këtë luftë u bashkua Rusia me paktin Ribbentrop-Molotov me të cilin të dy këto vende pushtuan Poloninë. Së treti, Rusia e vetme, absolutisht pa asnjë motiv, përveç ambicieve imperiale të carit të saj, sot sulmon një vend të lirë dhe të pavarur, Ukrainën. Shqipëria sot është vend antar i NATO-s. Në luftën e parë, ishte viktime e parë në kontinent që u pushtue, pushtimi saj kaloi pa u regjistrue në analet e kancelarive të mëdha të kohës. Rusia do të humbas këtë luftë dhe fundi saj do të jetë në tragjiku që ka patur ajo në tërë historinë, një fund i merituar. Shqipëria sot është antare NATO-s. Do të përmbush çdo detyrim që rrjedh nga kjo aleancë. Nuk mbetet gjë tjetër veçse të shprehim solidaritetin tonë më të madh me kombin Ukrainas dhe të dënojmë me forcën më të madhe agresionin barbar rus ndaj këtij kombi të urdhëruar nga diktatori gjaksor Vladimir Putin. Zoti Berisha, keni një koment për incinerator gjithë zhvillimin e djeshme? Unë kam shumë koment, por i rezervoj vetës t'i bëj në salën e parlamentit. Edhe këtu mund t'i bëj, por problemi është se e kam projektuar për në salën e parlamentit që në imin tim. Mirë, ka qënë kjo deklarata për para parlamentit e ish kryeministrit Sali Berisha, ku ka shprehur solidaritetin me popullin e Ukrainës në këto ditë të vështira, gjithashtu ka dënuar edhe sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës. Në këto momente do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi vetëm pas pak.